Në prag të përvjetorit të parë të ndarjes nga jeta të legjendës Diego Armando Maradona, opinioni i avokatit të tij Matias Morla ka dhënë një dëshmi e cila tronditi opinionin publik. Ish avokati i Pibe de Oro pretendon se pas operacionit në kokë kurat mjekësore ishin shumë të këqija dhe ato i shkaktuan vdekjen. Sipas Morlas, në këtë tragjedi ndikoi edhe sjellja e si profesorëve vajzave të tij Dalma dhe Janina, të cilat autorizuan transferimin e legjendës në një vilë të papërshtatshme në vend që ta linin në klinikën mjekësore. Deklaratat janë dhënë gjatë marrjes në pyetje nga prokurorët që po hetojnë shfaqjet e vdekjes së Maradonës, të cilin ish avokati e takoi për të fundit në 16 nëntor 2020, vetëm 9 ditë përpara ndarjes së tij nga jeta. Kujtojmë se në fillim të muajit, Mavis Alvarez, ishe dashura e Pipe de Oro, të cilën e njohur gjatë vitet që jetonte në Havana, ku shkoi për të trajtuar varësinë nga droga. Vajza aso kohë, adoleshente dhe tani grua 41 vjeçare, foli për herë të parë në televizion. Unë isha thjesht një vajzë e pafajshme, nuk kisha keqdashje. Ai ishte një huaj, njëri i pasur dhe me famë. Më kishte vënë re, nuk mund t'i thoja jo. Më duk privilegj aso kohë të isha e dashura e tij.